Kalojmë tek zhvillimet në Shqipëri. Prokuroria njoftoi sot se ajo ka nisur hetimet lidhur me denoncimet publike të bëra nga ish-ministri i ekonomisë Dritan Prifti për kontrabandën e naftës, në cilën sipas tij të paktën gjatë vitit 2007-2009 është përfshirë edhe dogana dhe policia shqiptare. Sipas prokurorisë, zoti Prifti do të jetë personi i parë i cili do të thirret për të dhënë shpjegime. Ish-ministri i ekonomisë deklaroi dje largimin nga partia e tij, por edhe shkëputjen nga shumica e djathtë në parlament, ndërsa përsëriti akuzat e ashpra ndaj kryetarit të LSI-s Ilir Meta. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton nga Tirana. Prokuroria e Tiranës njoftoi sot se së bashku me njësinë Task Force kundër krimit ekonomik ka nisur hetimet bazuar në të dhënat dhe faktet e publikuara ditët e fundit në media lidhur me kontrabandën e hidrokarbureve. Në të vërtetë bëhet fjalë për denoncime të ish-ministrit të ekonomisë Dritan Prifti, i cili dhe dje në një intervistë në Ora News deklaroi se sipas tij, të paktën në vitin 2007-2009 është zhvilluar kontrabandë me naftën Virgin, naftë e cilësisë shumë të dobët që përdoret vetëm nga rafineritë. Kjo naftë sipas tij deklaroi e eksportuar, por në të vërtetë nuk dilte nga vendi dhe përfundonte në tregun e karburanteve. Në këtë aferë sipas ish-ministrit ishin të përfshira dhe doganat, por edhe policia. Zoti Prifti deklaroi më tej se ai kishte vënë në DNI për çështjen edhe kryeministrin Sali Berisha. Sipas njoftimit të prokurorisë, ish-ministri do të jetë ndër personat e parë që do të thirrën për të dhënë shpjegime dhe informacionet që disponon. Për çështjen edhe doganat deklaruan se kanë zhvilluar hetime dhe se nuk kanë gjetur prova për periudhën së cilës i referohet zoti Prifti, ndërsa socialistët kërkojnë që hetimet të përfshijnë edhe ndërtorin e përgjithshëm të policisë. Hetim të hollësishëm për këtë vepër penale ka shtrën, për cilën nuk akuzohet ndonjë kontrabandist i thjesht, por një zyrtar i lartë i shtetit, sa që është zëvëndës drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit dhe implikim i drejt për drejt i strukturës së policisë shtetit në këtë vend. Ish-ministri i ekonomisë deklaroi dje largimin nga partia e tij dhe shkëputi nga shumica e djathtë, duke u shprehur se do të jetë një deputet i pavarur në opozitë. Ai lëshoi akuzat e rënda ndaj kryetarit të LSI-s Ilir Meta, i cili sipas tij ka kërkuar në shumë raste dhënien e koncesioneve apo privatizimeve miqve të tij, ndonse ishin në kundërshtim me ligjin. Zoti Prifti u shpreh madje se ai dinte shumë gjëra të tjera lidhur me zotin Meta dhe se do t'i përgjigjej i ashpër nëse do të vazhdonin sulmet dhe kërcënimet ndaj tij. Lëvizja socialiste për integrim nga ana e saj përsëriti dje akuzat se zoti Prifti është peng i krimit dhe korrupsionit, ndërsa vetë zoti Meta preferoi sot të mos e vazhdonte luftën me të. Nuk kam asnjë sekond të tepërt për të shpërdoruar. Largimi i zotit Prifti nga koalicioni i djathtë ka reduktuar në 73 votat e shumicës qeverisës së pas largimit më parë dhe të deputetit tjetër Paulin Stërkaj, ndërkohë që deputeti socialist Vangjel Tavo, i cili u largua nga grupi socialist, ka deklaruar për momentin se do të vazhdojë të jetë në opozitë. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.